Rreth 10 shtetas janë arrestuar brenda 2 ditëve. Policia rrugore ka zhvilluar disa aksione blitz për të ndaluar të gjitha shtetas të cilët lëvizin me motocikleta pa dokumentacion apo nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Gjatë këtyre 2 ditëve kanë qenë grupe të ndryshme të policisë rrugore të cilët janë shpërndarë në zona të ndryshme duke kontrolluar kryesisht në rrugët lidhëse të fshatrave me qytetin e Shkodrës. Aksionet e rrugores janë shtrirë në shumë pika të ndryshme, duke goditur kështu drejtuesit e parregull të motocikletave. Këto kontrole blitz kanë ardhur pas një problematike të shtuar si shkak i aksidenteve të shkaktuara nga motocikletat. Vetëm brenda 2 ditëve në mesin e kësaj jave, 2 persona humbën jetën, ndërsa një tjetër mbeti i plagosur si shkak i aksidenteve me motocikletë. I fundit është shtetasi Osman Mata, i cili u përplas me shtetasin Agron Veliaj në rrugën e fshatit Golem duke gjetur vdekjen e miheshtve. Ajo skenë e përplasjes të dy motocikletave është denjë për një skenë filmash teksa fatkeqësisht u shoqërua me një viktimë të 21 vjeçari nga Postriba. Në këtë mënyrë policia rrugore ka shtuar ndjeshëm kontrollet për motocikletat, duke arritur që të arrestojë në vetëm pak kohë 10 persona, ndërsa disa të tjerë do të ndiqen në rrugë administrative për shkelje të ndryshme. Këto aksione nuk do të ndalin, por do vijojnë sërish në pika të ndryshme gjatë ditës, por edhe në orët e natës në mënyrë që rastet e aksidenteve dhe humbja jetës me motocikletë të jenë sa më të pakta. Po ashtu burime pranë policisë rrugore bëjnë me dije se askush nuk do të tolerohet dhe shkelësit do të arrestohen, ndërsa do të vijojë edhe bllokimi i motocikletave.